Malet e Kosovës bora e bardhë, por edhe vetura e Orange-it, Rent a Car Orange, edhe jashtë Kosovës. Hajde çdo të mirë. O, në kom kena ardhë, bre, në kom në Ingolstadt, në Zvicër, me vizitu atë princin aty. Tyre, tyre, çfarë shkretine. Hajde, sajde një kafe me pi zvicrane. Po ku ka kafe zvicrane? Ja turke, ja shqiptare, s'ka tjetër. Faleminderit Rent a Car Orange na mundësoi ta vizitojmë Niagarën, nuk është në Kanada, kjo është në Tuzi, afër Podgoricës në Mal të Zi, ku jetojnë vetëm shqiptarët edhe vijnë këtu kënaqen te Niagara. Rent a Car Orange me emër fantastik edhe tropikal. Po, Na ishte sponsor për këtë vizitë të bukur në Mal të Zi dhe Shqipëri. Ta shohim nesër apo shkojmë edhe në Maqedoni për me vazhdu. I love Rozaje. Menjëherë mas Pejës, është Rozaje.